Shëndetje të dashur nxënës, po takohemi sërish në orën e gjuhës shqipe për nxënësit e klasës së 7. Për sot njësia mësimore është kulturë tradicionale, me ju arsimtarja Sofie. Atëherë le të fillojmë. Çfarë është kultura tradicionale? Kultura tradicionale një populli përmban vetit dhe zakonet, mënyrën e jetesës, komunikimin dhe krijimtarin gojore. Karakteristikat e përbashkëta të këtyre veprimtarive jetësore e shpirtërore krijojnë veçantitë e një kulture të një populli. Letërsia popullore, e cila ndryshet quhet edhe letërsi gojore, është anonime. Ajo kalon gjeneratë pas gjeneratë, andaj pëson ndryshime vazhdimisht, sepse është një krijim kolektiv. Në letërsinë popullore bëjnë pjesë lloje të ndryshme të saj, siç janë prallat, prallëzat, baladat, këngët legjendare, xhexhezat, këngët e vajtimit, ninullat, anekdotat e të tjerë. Kultura gojore dhe kultura shkruar. Letërsia popullore si krijimtari artistike shpirtërore e një populli ka qenë prezente në kohën ku njerëzit akoma nuk dinin shkrim dhe lexim. Pra gjërat e shkruara rrëfeshin gojarisht. Në të vërtetë, secili krijim popullor është produkt i mendjes së njerëzit, por me kohë ai shkon duke u plotësuar, përshtatur dhe pasuruar varësisht nga mjedisi ku arrin. Kjo krijimtari gjatë kohëve ka pasur ndryshime, përshtatje dhe modifikime, derisa ka humbur autorsinë duke u shndërruar në krijim popullor. Për nga natyra, krijimtaria popullore ndahet në krijimtari epike, krijimtari lirike dhe krijimtari epiko-lirike. Në pamje të dashur nxënës, keni disa të veçanta të letërsisë popullore dhe asaj të shkruar, për të parë se çka i dallon këto dy letërsi ndërmjet veti. Ndalemi së pari të letërsia popullore. Letërsia popullore kalon brez pas brezi dhe pëson ndryshime. Ajo është anonime, pra nuk i dihet autori. Komunikon drejt për drejt me lexuesin. Shfaq një besim në fuqinë e popullit për ta transformuar të keqen në të mirë. Përshkohet nga një optimizëm dhe një shpresë e madhe për të ardhmen e lumtur. Janë disa nga veçantitë e letërsisë popullore. Pastaj vazhdojmë me letërsinë e shkruar. Letërsia e shkruar e ka autorin e vetë në tekstin e fiksuar. Letërsia e shkruar është krijim individual. Nuk pëson ndryshime, komunikon jo drejt për drejt me lexuesin, pra komunikon përmes shkrimtarit, ideve apo pozicioneve të tij. Balada. Ndalemi te një tekst popullor. Balada është një formë e veçantë letërsisë gojore, në të cilin janë të përzier elementet epike e dramatike, po me zotrim të elementeve lirike. Do të thotë, balada është një kombinim. Balada mendohet se janë mbetje të miteve të lashta. Emri balad rjedh nga folja në latinën falmi ballare, që do të thotë vallëzoj. Te baladat kemi të bëjmë me tema të mëdha morale dhe që përcillen me emocionet e forta. Në qendër të baladës nuk janë temat kolektive heroike, por është tragjike individuale, kurse motivi saj është nderi apo besa e dhënë. Të dashur nxënës, si shembull, kemi marrë baladën e njohur Mbeç morë shok mbeç. Është një baladë nizanësh të cilën do të lexojmë në vazhdim. Mbeç morë shok mbeç për të jurës së çabes, të fala mi bën e nënës, të dy qetë e zezë të shes. Në pyet nëna për mua, i thoni që u martua, në pyet se që nuse mori, tri plumba për grarori. Në pyet se që krush i van,
sorat e kurba të hanë, në pyet së në qkal hypi, atje tek hypen mejti. Do thot, kemi një balad një zanës, një nizani cili mbetet diku për të jurës së qabes në shkretirën e Saharës, a i përshëndet në nënd, falam i bën në nes, dhe porosit të dyqet e zez të shes, sepse nëna sigurisht që do t'i duhet të mbijetoj. Pastaj vazhdon me pjesën e tjetër nëse pyet i thone që u martua, por që është i plagosur me tre plumba të krahorori, do të thot, mundësit për të këthyër nuk janë të disponueshme, sepse sorat dhe korbat e hanë, sigurisht që notat e logjike të dhimbshme vrehen në vargjet e kësaj balade. Kalojmë të një nullat. Janë ndërlojet më të vjetrat lirikës popullore. Ato janë këngë të shkurtra që u këndohen fëmijëve për t'i vënë në gjumë, por edhe për t'i qetësuar ose afruar. Sa i përket emërtimit të këtyre këngëve, ekzistojnë disa verzione. Në disa treva quhen këngë të gjumit, sepse qëllimi sigurisht lidhet me vënjen e fushës në gjumë, po ka raste kur i gjejmë edhe me emrin Nina Nana. Ninullat shprehin dashurinë dhe dëshirën e prindërve për fëmijët e tyre. Sigurisht edhe ju fëmijët e dashur, kur keni qenë të vegjël, keni dëgjuar ninulla të tilla. Këtu në pamje keni disa karakteristika të ninullave. Fillojnë zakonisht me fjalët Nina Nana, djalin apo vajzën. Vargjet e këtyre ninullave përmbajnë figura letrare si krahasimi, metafora, personifikimi e të tjera. Motivi ninullave është shëndeti dhe rritja foshnjave, interpretohen pa përcjellje instrumentesh. Janë monolog intim të poetit apo të prindërve në këtë rast. Përshkruajnë kujdesin dhe sakrificën e nënës ndaj foshjes. Janë këngë të shkurtra, shumica prej tyre janë improvizime, madje edhe të qastit. Vargjet e ninullave kanë rim të pothitur, ndërsa objekti paraqitjes së figurative të ninullave është djepi, të cilin e kemi në pamje një djep të vjetër, sigurisht ju kujtohet edhe ju fëmijë të dashur, nxënës të dashur, sepse keni pa të tillë mjaft. Kemi një ninull të cilën do t'a lexojmë për të parë se si pothiten vargjet edhe çfarë përmbajtje ka kjo ninull. Nina Nana djepin me san, ti u rritsh me babe nan. Nina Nana djepin me thera, ti u rritsh me 300 shtjera. Nina Nana djepin prej lisit, ti mu bafsh i pari fisit. Nina Nana ndjep të drunit, ti mu bafsh plak i katunit. Nina Nana për të përkundi, djalin tim për e zë gjumi. Nina Nana more birë, flejse e gjumi të bën mirë. Gjitha ato që u thanë paragrafin më herët, sigurisht, i gjejmë të këto vargje. Ajo që ka është e veçantë një nullat është përdurimi i mënyrës dëshirore, u rritsh, u rritsh, u bafsh, e të tjera. Këngët e vajtimit. Këngët e vajtimit janë ndërkrijimet më të lashta të lirikës dhe të krijimtarisë gojore në përgjithësi. Vajtimet janë krijime të njohura në mitologjinë shqiptare që i kushtohen të vdekurit, virtyteve dhe cilësive të tij. Përkundër faktit që lidhen ngushtë me ritin e vdekjes, ato kanë një botë të pasur tematiko-motivore, sepse dëshmohet begatia e tyre, vlera dhe rëndësia që lidhen këto krijime me llojet e tjera të poezisë son gojore. Të frimzuara prej dhimbjes për humbjen e ndonjë të afërmi, këto këngë i përshkron e qara dhe notat e logjike e emocionuese. Në ekranet e juaja të dashur nxënës kemi një këngë vajtimi të cilin ne kemi marrë për ta ilustruar si shembull se si duket ajo. Është një poezi ose një vargje si shkruajtur në gjuhë dialektore, nuk janë në gjuhë letrare, sepse letërsia popullore lëviz dhe tregohet goj me goj prej popullit.
I mjeri u për ty o ton po baj, mali po m'vjen me të thirë vaj. Djali shnoshki e por si mull, në të pestën klas të pësuen shkoll. S'mun t'i kja i halët e tana, mjerë baba e grata nana. Taksi radit s'mun t'i iket, kur t'vine gjeli s'mun t'i pritet. Në shpitate vojti brima, se për shpejt ty të duel frima. Në bazë tyre vazhjeve, po kuptojmë historinë e personazhit kryesor që ka vdekë, që është Toma, që ishte në klasën e 5, si vajtojnë pastaj prindërit, e të tjerë, e të tjerë. Të dashur nxënës, erdhëm deri te fundi i kësaj njësisë dhe për fund keni detyrat e shtëpisë. Faktikisht, keni 5 pyetje të cilave do të përgjigjeni në fletoret e juaja. Pyetja e parë është, çfarë është kultura tradicionale? Pyetja e dytë, përse letërsia popullore pëson ndryshimin me kalimin e kohës? Pyetja e tretë, cili është dallimi në mes të letërsisë popullore dhe asaj të shkruar? Pyetja e katërt, çfarë janë ninullat? Dhe pyetja e pesë, çfarë janë këngët e vajtimit? Të dashur nxënës, kjo është njësia për ditën e sotme. Shihemi në njësitë e reja.